Nga debutimi befasues në Belgjik në 1991, tek aksidenti papritur me ski në Alpet franceze për para 10 vitesh. Kjo është parabola sportive e legjendës së Formula 1 Michael Schumacher, që vetëm pas pak ditësh do të mbush 55 vjeç. Schumacher ishte vetëm 22 vjeç kur bëri debutimin në kampionatin më spektakolar automobilistik, Formula 1, në 25 gusht të 1991-shit, në pistën e Spa në çmimin e madh të Belgjikës me skuadrën e Jordan, ku përrethan ajo shumë të zakonshme, zvëncoi Bertrand Gachot. Në atë kohë Schumacher rezultonte fitues i titullit në Formula 3 gjermane dhe një pilot me rezultate të mira me Sauber Mercedes në botrorin e prototipave me skuadrën Junior bashkë me Frentzen dhe Wendlinger. Por kjo situatë nuk do të zgjaste shumë. Debutimi në pistën e Spa i Michael Schumacher bëri zhurm, me bëthuajse të panjohurin Schumacher që kualifikoi Jordanin në vijën e tretë të startit të garës, por që më pas u detyrua të tërhiqej. Megjithatë, kjo tërheqje nuk e pengoi as pak Flavio Briatorin që të merrte Schumacher tek skuderia e Benetton. Dhe në më pak se një vit, Schumacher në pistën e Ardennë regjistroi fitoren e tij të parë, nga 91 që ka në total në karrierë në Formula 1. Pas këtij momenti, pjesa tjetër është histori, dhe në rastin e Michael mund të flitet deri për epokë. Michael ka regjistruar një bilans jashtëzakonshëm me 91 fitori, 68 pole position, 77 xhiro të shpejta në gara, 155 podiume, 7 tituj botror. Por këto rekorde janë thyer dhe pothuajse nga Hamilton dhe Verstappen. Megjithatë, rekordi vërtet i Schumacher është rivaliteti për një kohë të shkurtër, por intensiv me Ayrton Senën, si dhe roli i tij vendimtar në rilindjen e Ferrarit në periudhën 2000-2004, me të cilin ai fitoi 5 tituj radhazi për pilot, duke i dhënë fund një thatësire suksesesh prej 21 vitesh të kokuqes. Ishte një epokë shenjuar edhe nga aksidenti rënd i pësuar në xhiron e parë në çmimin e madh të Anglisë në 1999 në Silverstone, dhe e pasuruar me kapitullin e fundit të një karriere të rinisur në 2010-ën, pas 3 vitesh pushim me Mercedes, një rikthim ky që nuk i solli sukseset me Ferrarin për të mbyllur sërish në 2012-ën me çmimin e madh të Brazilit, 21 vjet pas debutimit në pistën e Spa dhe një vit përpara të dielës së 29 dhjetorit të 2013-s, kur Schumacher pësoi aksidentin me ski në Méribel në Alpet franceze.